Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mos e bëni këtë gabim me dushin, ja pse fatura e energjisë elektrike po ju vjen e lartë. Për të kontribuar në paksimin e konsumit të energjisë elektrike, në mënyrë që të mbroni xhepat tuaj nga fatura, por edhe për të mbrojtur kursimet tuaja, ne po ju japim disa këshilla. Ndryshoni llampat e zakonshme dhe vendosni llampa ekologjike. Një ndër mënyrat më të thjeshta për të zvogëluar konsumin e energjisë elektrike është që të zëvendësoni llampat e zakonshme me ato ekonomike, konsumojnë pak energji dhe janë të madhësive të ndryshme. Gjithashtu janë 12 herë më afatgjatë se ato të zakonshmet. Izoloni ngrohtësin e ujit. Izoloni muret dhe cilindrin e ujit të ngrohtë. Pjesa më e madhe e energjisë elektrike konsumohet kot, pasi që shërben për të ngrohur hapësirën. Tubat e ngrohësit të ujit mund t'i mbështillni me ngjitës plastik. Muret nxjerrin jashtë nxehtësinë dhe ajrin e ftohtë. Prandaj, në qoftë se keni mundësi, do të ishte më mirë që t'i izoloni. Edhe pse mund t'ju kërkojë shumë mundësi financiare në fillim, kjo do t'ju kursej më pak energji për ngrohje dhe për ftohje më vonë. Frigoriferi, ky elektroshtëpiak, shumë i domosdoshëm për ne, është një nga konsumatorët më të mëdhenj të energjisë. Konsumon edhe më shumë se kondicioneri, prandaj këshillohet që dera e tij të mos qëndrojë për një kohë të gjatë e hapur, të mos vendosen gjëra të ngrohta në frigorifer dhe të mos lejohet formimi i akullit në pjesën e pasme të tij. Kondicioneri, shumë e nevojshme në ambientet familjare, këshillohet që në dimër temperatura perfekte është 20 gradë Celsius. Dushi, instaloni një kokë dushi të vogël, sa më i ulët presioni, aq më pak ujë të ngrohtë harxhon dhe kështu ju kurseni edhe energji elektrike. Te termostati i dushit, caktojeni temperaturën në 50 gradë Celsius. Uji i fortë krijon smërç rreth rezistencës së dushit duke e ulur eficiencën e tij. Prandaj këshillohet që rezistenca e dushit të pastrohet çdo 6 muaj. Kompjuteri. Fikeni kompjuterin nëse nuk do e përdorni për më shumë se 20 minuta. Reduktoni kontrastin ose thëndryshe ndriçimin e ekranit. Dorojeni ekranin e vjetër me një LCD për të kursyer energji. Ndryshoni ngrohtësinë e ujit. Teknologjia sa vjen dhe përparon, prodhimet më të fundit janë njëkohësisht më ekonomike se të parat. Prandaj, nëse keni një të vjetër, merrni një të re me valvula termostatike. Termoizolimi doppio xham për dritaret. Xhamët e zakonshme të dritareve dhe të kornizave të paizoluara e lëshojnë një të pestën e nxehtësisë apo të ajrit të ftohtë jashtë. Doppio xhamat të zvogëlojnë gjithashtu këtë humbje me 50% duke kursyer në të njëjtën kohë shumë kilowatt energji. Rreth 60% e konsumit të energjisë për një ambient familjar shkon për ngrohjen. Edhe në rastet e ftohjes së ambientit në verë, termoizolimi luan një rol shumë më të rëndësishëm. Sa më i mirë izoluar të jetë një ambient, aq më gjatë ruan nxehtësinë apo freskinë. Kurseni energji kur gatuani. Ndajeni ushqimin në copa të vogla kur gatuani, pasi që do të gatuhet më shpejt dhe do të harxhojë më pak energji. Është e rëndësishme të keni kujdes që tenxheret apo tiganët të jenë në madhësinë e duhur dhe të shpërndajnë nxehtësinë njëtrajtësisht. Mos i lini ndezur aparatet shtëpiake në rast se nuk është e nevojshme. Aparatet shtëpiake sa janë ndezur harxhojnë 10 deri në 60%, prandaj do të ishte mirë të tregoheni të kujdesshëm dhe t'i fikni. Gjithashtu mos harroni t'i fikni dritat. Syt te etiketa.
Përpara se të blini një pajisje të re shtëpiake, kontrolloni etiketën e furnizimit me energji për klasifikimin e aparaturës në piramidën e eficiencës së konsumit të energjisë. Elektrot shtëpiake të cilat e kanë etiketën A+, janë më kursimtare me konsumin e energjisë. Ndërkohë, kursimi i energjisë tingëllon i vështirë, ndonse është me të vërtetë një mision i arritshëm. Këtë e pohojnë ekspertët, sipas të cilëve me disa hapa të thjeshtë njeriu jo vetëm që mundet të paksojë gjurmën e tij individuale të karbonit në atmosferë, por edhe të paguajë më pak në faturën e fund muajit. Mos e shpërdorini energjinë. Nëse ka një pajisje që nuk e përdorni shpesh, mos e lini atë të ndezur kot. Fikni dritat, kompjuterat, televizorin, kondicionerin, telefonin dhe çdo pajisje tjetër që nuk keni ndërmend ta përdorni sa afërmi. Vetëm me këtë hap të thjeshtë ju mundet që të kurseni shumë. Nëse keni një pajisje e cila nuk përdoret, ama e mbani në prizë, bëhuni të mençur dhe hiqeni nga priza. Sa i përket kësaj të fundit, ekspertët thonë se është më mirë të përdorni një prizë zgjatuese për disa pajisje, në mënyrë që të mund t'i fikni të gjitha vetëm me një prekje. Kujdes me kondicionerin. Temperatura e shtëpisë duhet mbajtur diku tek 25 ose 27 gradë në verë, ndërsa në dimër duhet të jetë nga 18 deri në 20 gradë. Në verë, mbani perdet mbyllur në pikun e vapës në mënyrë që të largoni nxehtësinë. Në dimër, mbajini perdet hapur në mënyrë që drita natyrale të ngrohë ambientin tuaj. Zgjidhni ngjyra të qelta për lyerjen e shtëpisë. Nëse zgjidhni ngjyra të zbehta dhe të qelta për lyerjen e shtëpisë, drita do të reflektohet më shumë dhe rrjedhimisht nuk do të keni nevojë të ndizni dritat në shtëpi. Ngjyra e qeltë përbën një avantazh të rëndësishëm dhe në verë, sepse muret nuk përthithin aq shumë nxehtësi. Zgjidhni pajisje të cilat kursejnë energji. Kur blini një pajisje elektroshtëpiake, zgjidhni ato të cilat kursejnë elektricitet. Vetëm fal tyre konsumi juaj i elektricitetit do të jetë më i ulët dhe njëkohësisht edhe shpenzimet po ashtu. Lajni gjithmonë rrobat me ujë të ftohtë. Nëse i lani rrobat me ujë të ftohtë, do të kurseni shumë elektricitet. Nëse lavatriçja juaj ka karakteristika të veçanta për kursimin e energjisë, atëherë ju do të jeni dyfish të fituar. Mos e teproni me ujin. Kursimi i ujit automatikisht ka lidhje me kursimin e energjisë. Nëse ju nuk e lini ujin të rrjedhë më kot ndërsa bëni banjë, atëherë boljeri nuk do të shpenzojë më shumë energji për ta ngrohur atë. E njëjta gjë vlen edhe për WC-n, me të cilën nuk duhet ta teproni duke shtypur butonin e shkarkimit. Zgjidhni ndriçimin LED. Në vend të llampave të vjetra, investoni tek ato LED, të cilat janë jo vetëm të përballueshme, por njëkohësisht edhe kursejnë energji. Ndërkohë, sipas ekspertëve, këntollampa ju i gjeni në forma dhe në nivel ndriçimi nga më të ndryshmet, por gjithmonë tregoni të kujdesshëm të zgjidhni ato të duhurat. Mirëpo duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe e pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.